Rëndohet kriza në sektorin e peshkimit në Durrës. Rreth 50% e anijeve të peshkimit janë jashtë funksionit për shkak të mungesës së një kantieri për riparimin e tyre. Shoqata e peshkatarëve profesionist ka reaguar duke deklaruar se nëse nuk ndërhyet, peshkimi rrezikohet të paralizohet për shkak se kantieri dritar është shkatruar dhe kantieri Pasha Limanit po përdoret vetëm pranë një ushtarake. Që nga viti 2011 ne u përballëm me shkatarrimin dhe shkrimin e kantierit dritar, në cilin ndodhi slipi single lifti e cili ishte pajisja vetme që ulte dhe ngredha anijet e peshkimit të cilat e kanë të detyrueshme kantierin e pjesës fundore. Siç dihet, barkat e drumit e kanë njerën në vit, barkat e ekat e kanë njerën 18 muaj. Me shkrimin e këtij kantieri, e situatë është agravuar tej mase, sepse barkat e kanë mëse të domosdoshme riparimin e pjesës fundore. Ne kemi pasur edhe raste kur anijet janë mbytur mes detit, por edhe vetëm ajo ka pas raste që anijet janë mbytur edhe në bankinat e peshkimit për shkak të mos pas mundësi të riparimit të pjesës fundore. Peshkimi është një ndër sektorët më të rëndësishëm në këtë qytet, në të cilin gjenerojnë të ardhurat mjaft familje dursake. Pavarësisht problemeve që lidhen me koston e karburantit apo me importin e palishëm, peshkatarët kërkojnë marrjen e masave për riparimin e anijeve në fund të jetës.